për situatën partinë demokratike, por fillimisht për buxhetin e vitit ardhshëm tashmë në kuvend, ndajmë sot një bisedë me deputetën e Partisë Demokratike, njëkohësisht nënkryetare Komisionit Ekonomisë, zonjën Sorina Koti. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për kohën, zonja Koti. Së pari, si u duk buxheti vitit 2023, a është ai i përputhshëm me situatën e krizës që ne po kalojmë? Për t'u ndalur pas edhe në detaje. Është për të ardhur keq që situata ekonomike sa vjen dhe përkryesohet, por nuk shojmë asnjë reagim nga qeveria. Kjo që ndodhi dhe vjet, kur u prezantua projekt buxheti për vitin 22, por menduam që meqense ishin fillesat e krizës, qeveria ndoshta donte më shumë kohë për të marrë masat dhe për të hartuar politikat ndihmëse ndaj qytetarëve të vet, por shojmë që këtë vit jemi përsëri në të njëjtën situatë. Madje dua të them që jemi në një situatë akoma dhe më keq, për shkak të arrogancës që kemi hasur nga qeveria dhe nga Ministria e Financave, duke ditur e duke shkelur të gjitha rregulloret e kuvendit, duke sjell në fillim projekt buxhetit, pas sjell paketën fiskale. Ne kemi denoncuar shumë fort javën e kaluar, ditën e mërkurë, kur ka nisur të diskutimi në kalendar për Komisionin Ekonomisë. Keni kërcënuar madje edhe me dërgim në gjykatë kushtetuese? Pa tjetër, sepse ishte një thyerje e rregulloret e kuvendit, e ligjit, për të diskutuar atë që është prioritare për qytetarët të ardhur dhe shpenzimet se ku të shkojnë paratë e qytetarëve shqiptarë. Edhe tani nuk e keni të plotë, zonja Koti, ende në kuvend qeveria nuk ka sjell paketën ligjore që ndikon tek të ardhurat në buxhet. Flas këtu për ligjin për lojrat e fatit, por edhe për taksën e veçantë të energjisë. Në këto kushte sa rrezik ka për mos realizim të planit në arkën e shtetit? Duket që qeveria i ka hartuar projekt buxhetin më përpara se sa të bëjë dhe llogaritë se sa do të jenë të ardhurat totale ose si do t'i shpenzojë. Thjesht po sjellin dokument për të kaluar radhën, për ta quajtur zyrtar miratimin e buxhetit që i cili fillon në 1 janar të 2023-shit. Mungonte ligji për të ardhurat, i cili erdhi vetëm dije dhe kemi lënë një seancë tjetër diskutimi. Por mungon ligji për lojrat e fatit, i cili rezulton në projekt buxhet i cili do të ketë të ardhura, por ne nuk kemi akoma projekt ligjin. Kështu që kemi një sëri mungesash, arrogance që nuk ka ndodhur kurrë ndonjëherë, të ndodhë kjo që po ndodh këtë vit. Ne kemi nisur diskutimin, janë bërë dëgjesat, sot ishte seanca e pyetjeve dhe përgjigjeve për projekt buxhetin, dje ishte për paketën fiskale. Sot mbas ditë kemi një dëgjesë me shoqatën e prodhuesve të birrës përsëri në Komision të Ekonomisë, pasi duke që ata janë shumë të prekur nga paketa fiskale. Unë nuk besoj se do të ketë ndryshime ose reagime nga qeveria, por gjithsesi ne do të bëjmë detyrën tonë si opozitë, si anëtar të komisionit për të qenë atje për të dëgjuar të gjitha grupet e interesit, të cilat do të na drejtojnë pyetje dhe për të dhënë përgjigje. Disa përgjigje gjithsesi mendoj se e keni marrë edhe nga ana e Ministrisë së Financave, edhe me këto dëgjesa të para që keni realizuar në kuvend. Buxheti së pari, nëse i marrim me radhë disa prej pikave, parashikon 14 miliardë euro konsencion, është një politikë e duhur të shpenzojmë kaq shumë në kohë krize? Ne sot e kemi prekur prek pikën e koncesioneve duke argumentuar që pse duhet të vuajnë pensionistët, pse duhet të vuajnë shtresat në nevoj, kur kanë nevoj për më shumë lek, për më shumë të ardhur për të përballuar jetesën e përditshme. Dhe skem se t'u japim koncesionarëve dhe partneritetëve publike private kaq shumë para kur të cilat mund të shtyheshin në kohë. Ne kemi kërkuar vetëm shtyrje në kohë, jo pezullimin e tyre. Por përsëri ministria na dha një argumentim që nëse nuk ndërhynte qeveria me koncesione dhe me parat në treg, do të kishim akoma dhe një krizë më të theksuar. Por ndërkohë harrojmë që motori është biznesi, është konsumatori i cili konsumon për ditë. Nuk është qeveria ajo që e mban gjallë ekonominë shqiptare, sepse ne e dimë që buxheti i shtetit është në deficit, kemi borxhe jashtëzakonisht të larta, kështu që duhet stimuluar biznesi dhe konsumatori. Nga buxheti që ne pam për 2023-shim, shohim vetëm që pensionistëve do ju rritet, po themi paketa e dytë e sociale për pensionistët dhe për ndihmën ekonomike, nuk është më shumë se 10.000 lekë të vjetra në muaj për pensionistët, do të kenë një rritje të pensionit, ose familje në nevojë do të kenë vetëm 700 lekë të reja në muaj shtesë. A mund të përballohet jetesa e përditshme kur çmime sa vijnë dhe rriten në mënyrë galopante? Kemi një inflacion i cili është jashtë kontrollit të Bankës së Shqipërisë dhe jashtë Ministrisë së Financave. Dhe me rritjen ekonomike të parashikuar në 2.6% për vitin e ardhshëm është e përballueshme? Është absolutisht jo e përballueshme, pasi çmimet tashmë kemi inflacionin 8.1%, ndoshta
presim të kemi një inflacion akoma dhe më të lartë, sepse po vjen sezoni dimri dhe do të kemi më tepër nevojë për energjinë elektrike. Tani imagjinoni se sa në situatë vështirë ndodhet kjo shtresë, e cila për fat të keq nuk po merr vëmendjen e duhur. Ne kemi ngritur zërin shumë fort sot, por dhe jo vetëm për ditët në vazhdim dhe ato që kaluan, por duket që nuk ka asnjë lloj reagimi nga qeveria. Për qëndruar edhe për një qas tek koncensionet, 14 miliard euro, rezikojmë që në këtë kotë vështirë, duke menduar që 2023 është edhe një vit elektoral, këto investimet të shkojnë dëm vetëm për efekt elektoral? Duket që i përdorin për fushatën elektorale për të bler vota. Ne po e shohim që sa her ka zgjedhje, qoftë të pushtetit vendor, qoftë të pushtetit qendror, përdoren koncesionet, partneritetet gjithmonë për të kapur pushtetin, për të rritur prezencën e qeverisë në teren. Dhe kjo është një nga arsyet që ne i kemi sulmuar fort, sepse këto do të përdoren për të marrë pushtetin e bashkive mot. Besoj se nuk ka për të ndryshuar asnjë gjë nga ajo që ka sjellë ministria, çfarë do që të themi ne dhe çfarë do grupet e interesit të sjellin si problematik. Por duke që zgjedhjet dhe fushat elektorale ka nisur më herët se sa vitet e kaluara. Ju thatë pak më parë se pjesa e koncensioneve, investimet për koncensione, ky fond dedikuar koncensioneve mund të shmangej, të paktën në kohë të shtyhej, duke qenë se jemi në periudhë krize, por buxheti parashikon dhe një taksë të re, atë për profesionet e lira, duke se është një tjetër barë mbi qytetarët. Mendoni që edhe kjo mund të ishte shmangur të paktën për vitin e ardhshëm? Është diskutuar që vjet që të vendosej taksa për profesionet e lira, madje grupet e interesit kanë reaguar fort dhe arritën që ta shtynë ose ta pezulloni për një farë kohë, por duket që përsëri kanë qenë të pafuqishëm për ta arritur. Po taksohet pjesa e cila investon më shumë në profesion, po taksohet pjesa e cila është shtresa e mesme dhe duket që kjo qeveri do që ta zhduki shtresën e mesme profesionale, duke lënë vetëm pjesën e pasur, oligarkët ne i kemi quajtur tashmë dhe është gati vetëm 5% e popullsisë, dhe gjithë pjesa tjetër është pjesa mendime ekonomike, pensionistë dhe njerëzit me të ardhurat të pakta. Kështu që shtresa e profesionistëve që duhet stimuluar në këtë rast, duket që nuk po favorizohet, duke favorizuar oligarkët me dividende për 8% nga 15% që e paguajnë tatimin, bifitimin në kompani dhe bizneset e mëdha. Ndërkohë, a duhet kishte në projekt buxhetin e ri një lehtësi fiskale në lidhje me karburantet, por edhe të vëshën e produkteve të shportës? Pa tjetër që po. Ne vjetë propozuam shportën dhe ulljen e të vëshës nga 26%, është marrë pothuaj si kjo masë në të gjitha vëndet e Balkanit për rëndimor, nuk ka shtetë që nuk ka marrë masa për para se të fillon të kriza, por reagimi është kjo që është. Ne nuk kemi subvencion as për të vëshën e fermerve, as për konsumatorin, ma di kemi një rritje këtë vit, dhe si që pritet dhe fasha prej 8 kilovatorët do të ndikoj akoma dhe më shumë konsumatorin vëndas. Ne sot kemi bërë kërkesë për rritjen e subvencionit dhe për ulljen e TVSH-s dhe për subvencionin e naftës për fermerët, sepse jemi në një situatë që duhet kemi më shumë prodhim vendas, kryesisht grurin, për të përballuar nevojat tona të brendshme, por nga informacioni që un kam në teren, pjesa më e madhe e fermerëve po e blejnë vetë naftën, po e blejnë vetë farën e grurit për të mbjell ushqimin ton të përditshëm. Pata sot një diskutim me ministren e financave, por duket që janë të pakoordinuar me ministrinë e bujqësisë për pjesën e subvencionit në këtë pjesë. Zonja Koti, për këtë që na sheh, mendon që çdo fund vit kur diskutohet për buxhetin, kur fillimisht vjen projekt buxheti, më pas kur duhen edhe forca e kartonave në kuvend, mendojnë që kjo është detyra e opozitës ta kundërshtojë, kjo është detyra e ministrisë së financave ta hartojë dhe ta çojë në kuvend. Por nëse i bëjmë edhe një analizë në tërësi buxhetit me gjithë kundërshtitë apo aprovimin për pikat e tij, çfarë mund bënte qeveria më shumë në këtë buxhet, në këtë periudhë që po kalojmë, si Shqipëria ashtu edhe pjesa tjetër e botës, edhe vendet fqinje tonat, por duke marrë parasysh që vinë pas dy vitesh të vështira pandemi, çfarë mund bënte më shumë qeveria me këtë buxhet të vitit ardhshëm? Çfarë mund të ofronte më shumë? Gjithmonë ka qenë që opozita e ka kundërshtuar programin, sepse qeveria është votuar për të program, po themi, nga qytetarët, i ofron qytetarëve programin e vet, dhe janë qytetarët ata që vendosin nëse do ta mbajnë përsëri këtë qeveri në pushtet apo jo. Ne e kundërshtojmë sepse shohim që ka një keq menaxhim të burimit. Ne kemi miratuar
me votat e Partisë Socialiste dhe akte normative ose ligje të cilat janë në të mirë në qytetarve, si që vaksinimi ose si që kanë qënë dhe investimet të tjera kryesore. Por, ne nuk mund të bjem dhe akord që qytetarë tanë të paguajnë para dhe këto të shfrytëzohen për rritje të shpenzimeve operacionale, që janë shpenzime a faqëkurtra ose të mirëmbajtjes të kabinetit të qeverisë, sepse kemi një rritje nga viti në vit të këtyre shpenzimeve. Ne duam që këto shpenzime të shkojnë për investime kapitale të cilat do të na sillin të ardhurën nesër. Ja kanë hequr kulturës, ja kanë hequr turizmit, ja kanë hequr arsimit, ja kanë hequr shëndetësisë. Për fat të keq, kemi një rënje të përqindjes për investim në shëndetësi dhe në arsim, që janë dy shtyllat kryesore të zhvillimit ekonomik dhe social të një vendi. Kur ti nuk investon tek arsimin profesional, nuk investon tek universitetet, nuk investon tek mirëmbajtja shkollave ose të arsimi në tërësi, nuk investon tek shëndetësia për të marrë një shërbim cilësor, por detyrojnë qytetarët nga zonat rurale do të shkojnë në qendër qarku për të marrë shërbimin. Madje ka dhe më keq që duhet vinë deri në Tiranë. Atëherë, çfarë rritje ekonomike presim ne ose çfarë mirëqenie presim ne si qytetar, sepse nuk është vetëm rritja me shifra e GDP-së të vendit, por sa para na shtojnë ne si qytetar në xhepat tona nga puna si që ne bëjmë. Si përkthehet kjo rritje në jetesën e përditshme? Nga viti në vit GDP-a mund të rritet, shtetit, të ardhurat mund të rriten sepse mbledh më shumë gjoba, më shumë taksa, por jo qytetarit. Por jo qytetarit. Kjo është ajo që ne kundërshtojmë, që nuk ka një mirë shpërndarje dhe një mirë menaxhim të burimeve të cilat qeveria i ka në dorë. Kam përshtypjen që për buxhetin do të diskutohet shumë edhe në ditët dhe javët në vijim. Por unë dua t'ju pyes tani edhe si deputete e Partisë Demokratike zonja Koti, me atë se çfarë po ndodh brenda familjes tuaj politike. Me të gjithë ato që po ndodhin brenda PD-s, flas për debatin mes të dy palëve. Mendoni se Partia Demokratike ka realisht shanse për të fituar në zgjedhjet e vitit të ardhshëm? Me sa mbaj mend, kam qenë në të studio dhe vjet kur ka nisur debatet tona të brendshme, dhe vërtet që ishte një situatë shumë delikate, sepse as ne që u pozicionuam me doktor Berishën apo me PD-n e vërtet atje ku ishin antarët, nuk shikonim një dritë jeshile se si do përfundonte e gjitha kjo, sepse ishte fillimet e saj në muaj tetor. Por, pasi bëm kuvendin e dhjetorit, pasi bëm zgjedhjet e 6 marsit, ku e pam se ku ishin qytetarët, ku ishin demokratët, ne vum re që kishim zgjedhur rrugën e duhur pavarësisht luftrave dhe pavarësisht presioneve që kemi pasur. Dhe kjo është rruga që do të çojë drejt fitores, vetëm drejtimi i Partisë Demokratike nga Zoti Berisha? Sot jam në një situatë më optimiste, sepse shoh që Partia Demokratike ka gjitha strukturat e ngritura në të gjitha degët e veta, patjetër që ka probleme, sepse nuk ka forcë politike që mos ketë probleme, madje do ishim jo realist në qoftë do thonë. Partia Socialiste duket sikur nuk ka probleme. Ata nuk kanë probleme sepse janë një parti komuniste që gjithë janë në rresht, nuk ka alternativa mendimi, nuk ka diskutime, atje çfarë thotë i pari zbatohet deri te i fundit. Kurse këtu brenda ka debate. Dhe sot e kësaj dite ka debate edhe në kryesi të Partisë Demokratike, qoftë në qendër, qoftë në për deg. Ajo që më pëlqen është që grupi parlamentar ka filluar të reagojë. Ne kemi qenë gati 14 deputet në fillim të foltoria dhe më pas të rithemelimi, sot imi 22 deputet. Kështu që ka një reagim të deputetve kundrejt qytetarëve të tyre, kundrejt të votuesve, kundrejt njerëzve të cilët i kanë mbështetur. Ka një kryesi, ka sekretariate, ka departamente, gjithçka po funksionon siç duhet të funksionojë një parti. Vërtet ndoshta jemi në situatën e gjyqit që pjesa tjetër na thotë që ne kemi vulën, kemi logon, por ajo që ne... Nëse gjykata ja jep këtë të drejtë, zonja Koti? Nuk e pengon Partinë Demokratike të rithemeluar të vazhdoj aksionin e saj. Sepse të regjistruar të zgjedhje si shtëpia e lirisë, si që ndodhi në 6 mars? Jo, kjo do jetë një forcë koalicioni, pasi do t'jenë të gjitha aleatët e Partisë Demokratike, dhe ne do t'garojmë me një kandidati cili do t'jetë konsensual nga të gjitha forcat. Që do të thotë, Partia Demokratike ka peshën kryesore, ka kandidatët, ka strukturat, ka njerëzit, ndërsa partitë aleate janë partia mbështetëse të cilat do të na ndihmojnë për të marrë pjesën më të madhe të bashkimit. Grupi tjetër në Partinë Demokratike thotë se që të arrihet bashkimi duhet që Zoti Berisha të bëjë një hapas. Në fakt ja vlen tërheqja e Sali Berishës për të mirën e Partisë Demokratike? Në këto kushte që flasim, jo. E them me bindje këtë gjë sepse nëse qytetarët ose antarët e Partisë Demokratike nuk do e donin doktor Berishën në krye, nuk do e kishin votuar. Ne i dham të drejtë antarit të zgjidhen me parimin një antar një vot kryetarin e vet.
ju kemi dhënë të drejtën antarëve të zgjedhin përsëri me primare, ato që do i përfaqësoj për bashkitë e tyre, përsëri me parimin një antar një vot, kështu që në gardë do të hyjnë të gjithë ata demokratë ose njerëz profesionistë të cilët kanë një reputacion për qytetet e tyre për të mbledhur votën jo vetëm të antarësisë, po dhe të simpatizantëve, që është një gardë jashtëzakonisht e fortë dhe duhet ta mendosh mirë përpara se të hysh. Kështu që unë mendoj që këtë radhë ne po i ofrojmë qytetarëve shqiptar një model të ri të bërit politik. Një gjë që nuk ka ndodhur kurrë në historinë e Shqipërisë, të vendosin antarët, të vendosin simpatizantët ose të vendosin njerëzit se cilët do të jetë qytetari i parë që do i përfaqësoj. Kështu që kjo është një mundësi e re të bërit politik dhe ndoshta shpresoj që të dalim me sukses në fund. Duke qenë se ne jemi fokusuar tek primaret kryesisht në kryeqytet ku besohet se do të jetë edhe betejë më e ashpër ndoshta, por në Korçë që jeni deputete qarku të Korçës kanë nisur përgatitjet për primaret? Kanë nisur të diskutohen emrat, kandidatët që do të marrin pjesë në primare, të cilët kanë ambicie ose të cilët duan që të propozohen ose që do të vetë propozohen në një moment. Shumë shpejt besoj që do të jetë mbledhja radhës në kryesinë e degës Korçë, ku do të merren edhe udhëzimet se si do të procedohet më pas me zyrtarizimin e emrave. Por në ndjenin time, patjetër që ka njerëz, qyteti është i madh, është një qytet i cili prodhon gjithmonë intelektual të cilët do duan të marrin përsi përgarimin. Kështu që ne jemi në kushtet kur Partia Demokratike në fjalën e mirë të paktën për Korçën, është një situatë që është e bashkuar, nuk ka pasur probleme si ato që kemi pasur tu në qendër në Tiranë, është më kompakte, është më bashkëpunuese dhe shpresoj që shumë shpejt do të dalë dhe emri për kandidatin. Ju vetë nuk keni ambicie të tilla për të qyrdorur nga mandati i deputetit për të garuar për bashkinë e Korçës, qyteti tuaj? Të them të drejtën, është një garë që është sfiduese, më pëlqen, nuk them jo, por do ja lëm strukturave nëse do të ketë propozime konkrete dhe nëse do të merret një vendim për personin nëse do të lë mandatin apo jo për të hyrë në garë. Dakor. Zonja Koti, ju falenderoj për kohën tuaj dhe për këtë bisedë. Si gjithnjë kënaqësi. Faleminderit ju.